kanë edhe pamjet e drejtë për drejta këto, zoti Saljani. Ai kështu i kishte shpjeguar në fakt që gjithçka bëhej për t'i hequr atij mandatin e deputetit dhe duket se një vendim i tillë pikërisht i heq atij mandatin e deputetit, por ndoshta mund ta dëgjojmë. Dakord, po bëhet gati, është shoqëruar dhe nga deputetët demokratë, të gjithë kanë qenë sot në sallën e gjyqit, gazetarët kamerat bëhen gati. Ka zgjatur 40 minuta seanca sot, në orën 13 ka nisur me Saljanin dhe demokratët që kanë hyrë brenda në sallën e gjykatës apelit që sapo ka dhënë vendimin. Lënë në fuqi dënimin me një vit burg për Ervin Saljanin. Do të shohim se cili do të jetë komenti, një ditë më parë është shprehur se kërkon mandatin tim, por çfarë do të bëjë çdo ditë pas vendimit të apelit? Të na e thot tani. Siç edhe besoj ndoqët në seancë gjyqësore, gjykata kishte ardhur me vendim të para përgatitur. Seanca e kaluar u shty për të marrë vendimin e gjykatës së krimeve të rënda për pushimin e çështjes, pra një vendim i falsifikuar për të hapur këtë proces gjyqësor për kallëzim të rrem në shkallën e parë. E shtyu për t'i dhënë mundësi atij që ka ndërtuar nga fillimi deri në fund këtë proces, që është Fatmir Xhafaj, për të sjellë nëpër avokat, nëpërmjet avokatit të tij, vendimarrjen me vulë dënjom dhe sot gjykata në një mënyrë të paprecedent në vend që të rikthente për shkak të falsifikimit të dosjes në gjykatën e shkallës së parë, mori vendim për ta pranuar në fillim si provë dhe më pas për dhënë një vendim që ishte i shkruar. Është një vendimarrje e gjykuar nga gjyqtarë të cilët është njësoj sikur të gjykojë, po themi, sikur të gjykojë një përfaqësues Partisë Socialiste, një seksion i Partisë Demokratike. Nga të dhënat që kanë mbledhur këto ditë, duke pasur parasysh që vendimarrja u shty pa pasur nevojë për shtyrje dhe për të marrë sot, njëra prej gjyqtarëve është kunata e Belinda Ballukut. Mendoni ju që do japi drejtësi për një përfaqësues Partisë Demokratike? Një prej gjyqtarëve tjerë, superordiner, që do keni prova në të ardhmen për të, është njëri që i kanë që në çdo tavolinë, kudo, fletë që do shkojnë gjykatë lartë dhe për të shkuar gjykatë lartë unë vras njëri, jo më të jap një vendim për një politikan të opozitës. Pra, në të gjithë elementët, po e ritheksoj edhe njëherë, të një dosje të kopësitur nga fillimi deri në fund, e bën këtë vendimarrje një vendimarrje politike, një dënim politik, dënimin e parë mbas 32 vitesh për agitacion dhe propagandë. Unë kam bërë një shërbim të madh për interesin publik dhe do ta bëj në çdo formë dhe në çdo mënyrë sido që të jetë. Nuk kam bërë një betejë për veten, nuk kam bërë një betejë për interesa personale. Nuk kam bërë një betejë për të vjedhur siç vjedhin këta, nuk kam bërë një betejë për të vrarë, nuk kam bërë një betejë për trafik droge, por kam bërë një betejë kundër trafikantëve të drogës dhe kundër maskarenjve në këtë vend. Do ta